E falenderojmë dhe madhrojmë Allahun fuqi plot, sa janë shti vetmi që meriton falenderim. A janë shti pari pa fillim, a shti fundit i pa mbarim. Të falenderojmë i madhi Allah Dhul Gjelal për çdo dhunti që na i ke dhuru. E në këtë ditë gjumaje, në këtë ditë Ramazani, me theks të veçan të falenderojmë i madhi Allah që na i ke mbush zemra tona me iman të pastërt për ty. Iman që jep shije jetës ton, punës ton, veprimtarisë ton, dynjas ton, e jemi të bindur se do t'i jep shije dhe xhenetit ahiretit ton. Të falenderojmë i madhi Allah që na i mbushë koka tona me mendime të pastërta pozitive për këtë botë dhe botën tjetër. Të falenderojmë i madhi Allah Dhul Gjelal që na i pastrove zemrën nga çdo zili, urrejtje, dashaketësi, e na i mbushë për plot dashuri, respekt, humanizëm, falje, tolerancë. Të falenderojmë i madhi Allah që na dhurove prind, që na dhurove bashkëshorte, që na dhurove evlad, e që na furnizon në çdo ditë dhe në çdo natë, edhe kur shpesh ndoshta nuk jemi edhe aq meritor. Për shëndetjet selamat qofshin për Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam, mësusin njerëzis, ambasadori ruzullit toksor, doktor i zemrave tona. Të dashurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, jemi në Ramazan dhe në Ramazan filloj gjithçka. Në Ramazan filloj bazamenti kësaj feje gjigante, madhështore, feje dynjas dhe e ahiretit. Në Ramazan filloj me frymu lirshëm dynjaja. Në Ramazan ju dha vlera e plot dhe meritore njeriut. Në Ramazan u vlerësu njeriu dynjaja dhe u vlerësu ahireti. Gjithçka nisi në Ramazan, dashurit e mi. Profeti Muhammed po vetmohet në shpellën Hira, një shpellë ku nga vetë banimi ishte bukur i largët. E atje një natë, papritmas ju ka shfaq një krijesë që asnjëherë nuk e kishte pa me sy, nuk e kishte imagjinu dhe kur emni nuk ja kishte ndëgju. U shfaq një krijesë që quhej Gjebrail Emini, ambasadorja e shpalljeve. I erë Muhammed Mustafas sallallahu aleyhi wasallam në formën e vetë. E Muhammed Mustafaja tregohet se që nga ajo ditë kur ma nuk ka shku të ajo shpelë. Për të na dhënë një mesazh neve që të gjithve se ky islam nuk është islam i skutave, nuk është i shpelave, nuk është i errësirës. Po ky islam është i dritës, është i banimit, i gjallëris, i qytetrimit, i kulturës, e nuk është, nuk është islam dhe fe e skëterës. Por që të dalësh para shoqërisë, nga ajo mbretësie vogël që quhet shpellë, për të ardhë para masës, ti duhesh të dalësh ashtu qysh në mësën feja jon i ledzushëm. E doshurit e mi në Ramazan filloj zbritja Kuranit dhe si kur që me automatizm Zotin a thot vazhdimësi ju duhet të ledzani Kuranin, po si do mas në Ramazan duhet të ashtoni edhe ma shumë Kuranin. E nëse e ledzani Kuranin në Ramazan duhesh mi afshtu edhe 11 libra tjerë që tër vitin me i ledzu mas pokti 11 libra. Para masës, para shoqërijës, duhesh me dal i ledzushëm, i qytetrum, i ngritur, i nivellit dhe njeri intelektual. Në kohën që erë profeti Muhammed a.s. kishte probleme nga më të ndryshme. Ishte i shfaqër shumë falli, bigjozi, alkoholi, prostitucioni, kamata e të ngjashme. Por çuditërisht, profeti Muhammed alayhi salatu wasalam nuk filloi me asnjënin nga këto për t'i eliminu. Mirë po Allahu Dhul Gjelal jamsoj një formulë
Tha thuj La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Se kjo fjall ta jep vlerën ty, peshën, ta tregon qëllimin për çka je, cilat duhet jenë punët e tua për t'i punu dhe nga cilat duhesh me u largu. Vlerën, peshën, ja jep La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. E mua e mas shumëti që më kanë pëlqy janë dy komentator që e kanë komentu La ilahe illallah, që ka dhe me qindra e mira ndoshta të tjerë, po në përsa ti kam përgjith këto dy. Njëri musliman e tjetëri jo musliman. Muslimani ashtë imam Ebu Hanife, Allahu e mëshiroft, kur e spjegon La ilahe illallah, thot ashtë besim me zemër, shqiptim me gju dhe konkretizim me vepra. Nëse nuk ke konkretizim në mes asoj që e beson, që e shqipton dhe që e vepron, ktheju La ilahe illallah, sepse ti ki problem me La ilahe illallah, nuk e ke kuptu drejt, mirë, qartë dhe objektivin që e ka La ilahe illallah. Nuk ka mundësi njeriu të besoj diçka e të veproj diçka tjetër. Nuk ka mundësi që të besosh se floka djeg e ti të shkojsh edhe ta kapësh me dorë. Nuk ka mundësi. Floka djeg largohesh nga jo. Kurse ky jo muslimani është ogjaj Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, Ebu Gjehli. Ky ka pas emnin Omer ibn Abdul Muttalib. I shkojnë dhe i thujnë, thuj bre La ilahe illallah, tha ju nuk e tham. Thuj se ashte let, La ilahe illallah, thuj se ashte let, tha unë e kum do menën, mos me thonë. Arsyja ashtë, e kum do menën me bo hile, me bo dalavere, me bo pa drejtësi. Unë e kum do menën për që të, nuk e tham La ilahe illallah. Se me bo me thonë La ilahe illallah, nuk guxoj me i bon këtë tjerat. Me thonë La ilahe illallah, one nuk guxoj me i bo këtë tjerat. E doshurit e mi, ata dhe ato cilt e shqiptojnë La ilahe illallah, dhe ka edhe për sëri në vazhdimësi bojnë hile, bojnë dalavere, nërskomza, trafti, e gjërat të njajshme, ata duhet me u kthy te La ilahe illallah, sepse ata kanë problem me La ilahe illallah. Problemi është kur të munduhesh ti mbajsh që të dyat, edhe La ilahe illallah, edhe atjetrën. Vallahi ky pabesimtari nuk e ka pranu. E si një pjesë e muslimanve e pranojnë edhe La ilahe illallah, edhe këto tjerat nuk e le asnjënin të thotë pa e po. Doshurit e mi, a shumë e habitshme që agjerimi përmenet në Kur'an në 4 ajetet Kur'anit dhe që të 4-tat janë të përmendura vetëm në një kaptin që quhet kaptina Al-Bekare. Në të gjitha kaptinat e tjera nuk ndëgjën dhe nuk mund është me gjithë dhe ledzu asgjo për agjerimin. Kurse obligushmëria namazit na vjen e shpërndar në shumë ajete dhe në shumë kaptina që na i tërhek vretjen për të falë për obligushmërin edhe këto të ngjajshme. Kurse për agjerim vetëm një, kanë thonë ulemaja, o ti që e ke arrit, e je me jet, e ke fillu Ramazanin, je agjerushëm. Komplet jetën tonë e ki në Ramazan. Komplet dynjan tonë e ki në Ramazan. Komplet ahiretin tanë e ki në Ramazan. Nëse në Ramazan del i pa kompletum, nuk ka mundësi jashtë Ramazanit me u plëcu. Qka dush për këtë fe e gjenë në Ramazan? Qka dush me plëcu në vetën tane e gjenë në Ramazan? Qka dush për me largun nga vetë vetja jote e gjenë në Ramazan? Jashtë Ramazanit nuk ka mundësi për me gjetën gjërat të tjera. Allahu na thot, ju është bërë obligim agjerimi si që është bërë obligim edhe popujve të tjerë.
Pastaj ka thonë, e jamen ma'dudat, janë ditë numrume, shfrytzoj se ikën, shkum 3-14 ditë apo sa u bënën, ikën, shfrytzoje se janë ditë të numrume, e këto ditë të numrume, mund është me mush bagazhin tanë, edhe shpirtërore dhe intelektual, për me formu vetën, për me adhon vetës një epitet, ashtu qysh meriton një musliman, me pas një karakter të shkëlqyshëm. Ha? E kur t'je në uthtem, tha zoti ati kofsh mi falë. Kjo feja është e dynjas, kjo feja është e punës e aktivitetit, kjo feja nuk është më të bëha si lloj dervishi, mos më qu, mos me punu, kjo feja të elektrizan, të aktivizan, të bën aktiv në jetë. Thot nëse je në udhtim, mos e ndal udhtimin për shkak të Ramazanit. Vazhdoje udhtimin, kur të kthehesh, plotësoj ato ditë që të kanë ikë. Me një fjalë, ti ke me lidh një kontratë në Kinë apo në Dubai apo në Indonezi apo në Gjermani apo dikon. Për shkak të Ramazanit mos e stagno, udhto, shko. E sot ditë që të kanë kalu 10 apo 12 apo 15 pas Ramazanit i kompenzon. Kjo fe nuk ta stagnon suksesin tan që don me arrit për këtë dynjo. Për kundrazi, suksesi tan dhe temit i jep motiv për me ez do të të përpara. Dashurit e mi, dy thonjet Muhammed Mustafas më kanë pëlqy fort për mindone me juve sot në këtë ditë madhështore, ditë gjumaje, për me marrë ti dhe one atë ajkën e islamit, që islami është qjelor dhe donë më naponejve sa ma shumë të ngritur, jo të ullët. Tha a i cili vjen me falë namazin e sabahut edhe të jacis në gjami, i ka ekstra 25 sevape, kurse a i cili e falë drejkën, i kindijën dhe akshamin, të ora e vetë, të punëtëria e vetë, i ko 50 sevope ma shumë se a i cili vjen me falin këtu në gjami. Jo, robë, shije namazi e merë të puna, të aktiviteti. Allahu nuk në stagnon neve suksesin në punën tonë, po thot, jepja bereqetin dhe shpërblimin e ki kaq, kur të vjen koha namazit, të e shtrinë se gjadën dhe i thua Allahu Akbar, i madhe Allah, ti e ma i madhe i gjithdishëm, i plot fuqishëm, ti e pje, ti merje, ti e furnizim, ti e i madhe Allah Dhul Gjelal i dynjas dhe i akhiretit tem. Aty e merë formën e vërtet namazi ynë, që do të thotë kjo fe a shumë progresive, kjo fe nuk ne stagnon suksesin tonë. Të doshurit e mi, vëllëzër dhe ju motra, goditja me madhe që kemi marrë neve si Kosovar pas luftës janë dy. Ashpërsia duke e paraqit shenjtë të devotshmërisë dhe punët e dynjas duke janë ashkalu dhe duke javë etiketu të tjerve. Kjo dynja është e pabesimtarve. Na e kemë gjenetin akheretin. Këtë dyja mas shumë ti një pjesë të fetarve e kanon mbropa. Duke e ashpërsu këtë fej. Duke u bërë ekstremista në këtë fej. Për me tregu devotshmëri se na jemi të devotshëm. Edhe të dytët duke thonë këtë dynja nuk ashtë e jona, ne e kemi akheretin, e kemi gjenetin tonë. Dashurit e mi vëllezër dhe ju motra, menquria ashtë shenjë e devotshmërisë, ashpërsia s'ka qenë sësh dhe s'do të jetë kurrë. Këtë dynja ashtë për muslimanin dhe muslimani duhet me shiju edhe me shfrytzu. Edhe këtë botë, edhe botën tjetër, nëse nuk e bani gjenet këtë botë, Allahu kom ju privu edhe prej gjenetit botës tjetër. Dhe krejt në fond të dashurit e mi, Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam, ju lutë Zotit Dhul Gjelal, o Zot, ndihmoje islamin me dy omera. Këta dy omera
ishin të fort, njëri ishte shumë intelektual, e kishin bagazh të përkrahjes bukur të madhe, kishin gjendjen ekonomike shumë të mirë dhe gëzojshin pozitë shumë të lartë në shoqëri. Muhammed Mustafaja ju lutë Zotit, o Zot, ndihmoje Islamin me këta dy omera. E njëri Omer, Omer ibn Khattabi e pranoi Islamin kurse tjetri ju. Sepse që të dy t'i kishin këto mira, e mira e dënë, dashurit e mi. Kjo fe e dënë edhe forcen, e dënë edhe gjendjen intelektuale, edhe ekonomike, edhe administrative, edhe që të gjithë. Andaj, na lutemi në këtë ditë gjumaje, që Zoti Dhul Gjelal ta forcoj këtë fe me mjek intelektual. Ta forcoj Allahu Dhul Gjelal këtë fej, po lutmi në këtë ditë gjumaje, me ingjinier. Ta forcoj këtë fej madhi Allah Gjeleshanu hu me ekonomist. Ta forcoj madhi Allah këtë fej me arkeolog. Ta forcoj madhi Allah Dhul Gjelal këtë fej me njerës filozof, me fizikant, me historian, me njerës që kanë background intelektual, kanë pozitë të lartë në shoqëri dhe janë njerëz që masa i ka sytë të ta. Neve nuk guxojmë ja na shkalu këto njerëz as nga duatet tona të përditshme, të dashurit e mi, sepse Allahu Dhul Gjelal na tha lutni, sepse lutjen une nuk ja refuzoj si agjërusëm. E pas një duaje ashtë, veç një duaje është ndalume me bo. Këto dua të gjitha neve dëmi mja paracit të modhit Allah Gjeleshanu hu e Gjele Gjelalu hu. Na nuk do t'i janë ashkallojnë këtë njerë që ju numrove dhe të tjerët. Sa dhe që mujnë mos me pas një uri fetare, mujnë me pas një arrogancë ndështa, mujnë me shfaqe edhe në gjuhë dhe në vepra, na duhet të jemi afër atyre. Na duhet ju tregojmë me argumente se çka është feja. Na duhet ju tregojmë se na nuk jemi xhenazëgji. Kjo fej nuk është fej e vorrëve, kjo fej nuk është fej e gjehnemit, po kjo fej është e kulturës, e civilizimit, e gjenetit, e dynjas, edhe e akheretit. Na ofër duemi mjunet këtyre njerëzve me kulturë, me qytetrim, me urtësi, me këshillat e mira. Vetëm në këtë formë i përfitojmë zemrat e tyre. Në formën tjetër, ata vetë janë ashto. A një dua është ndalushme. Allahu Dhul Gjelal i këfa Muhammed Mustafas, thujë muslimanve, një dua është ndalushme, haram është me bo. A i cilit i kalën lumi rrëth arës së vetë, edhe i thëtë, o zëtë, lëshu e shion. Haram është me bo këtë dua. Lumi i kalën rrëth arës së vetë, i thëtë, o zëtë, lëshu e shion. Allahu e ka bo haram këtë dua. E na shumë e lumin e kemi rrëth shpijave tona, rrëth banimeve, vendbanimeve tona, rrëth punëtorive dhe punëve tona, rrëth aktiviteteve tona. Për Zotin e lëmë, haram është me bo dua. Po neve duhemi më ngrit, edhe me mosh uj, edhe me punu edhe me shku për para. O Zot, ma mundësën me dhonë provimin, kurse gjithnotën ka nejtë në gjëmë, nuk ka lezua zë gjëmë. Haram është me bojnë këtë dua. O Zot, ma sjell një punë, veç pi shpijës me kompjuter, kurse këtë jetëre ati thonë, hajde punat e unë e ki 30 euro ditën, ja jam të lypë një kështu me gishta. Haram është me bojnë, do të thotë këtë dua, i madhe Allah Dhul Gjelal, këtë feje ka kristalizu në këtë formën më të mirë të mundshme, dhe ne ka bo kaqë letë, për neve, për me praktiku dhe për me jetu me të. Allahu na falë dhe na udhëzoft. Elhamdulillahi Rabbil Alamin.